North Macedonia has made steady progress in implementing EU reforms, including in the areas of rule of law, fight against corruption and organised crime. The country needs to keep up this momentum and make use of the screening process to explore its full potential and to accelerate reforms. Albania has continued to make good progress and deliver tangible results in the implementation of the EU-related reforms. This is particularly true with regards to the comprehensive justice system reform and the advancement of the vetting process, which has continued to advance at a steady pace. The country has shown a high level of commitment to strengthen the rule of law, to fight corruption and organised crime. Turning to Montenegro and Serbia, both countries decided on their own to apply a revised methodology. In both cases, our clear assessment is that an overall balance in the negotiations, in line with the negotiating frameworks, is currently ensured. For Montenegro, the priority for further overall progress in the accession negotiations remains the fulfilment of the so-called interim benchmarks of the rule of law chapters. And in order to reach this milestone, Montenegro needs to address the outstanding issues, including reforms in the freedom of expression and media freedom, fight against corruption and organised crime, and ensuring the functionality and credibility of the judiciary. Serbia made important advancement on its EU accession path with the opening of negotiations on the Cluster 4 last year, and this was based on the constitutional reform in the area of judiciary. Following the elections, we are expecting the formation of a new government to continue and deepen reforms, in particular in the key areas of judiciary, fight against corruption and organised crime, media freedom, freedom of assembly, and the domestic handling of war crimes. Our assessment is that an overall balance is currently ensured between progress under the rule of law chapters and normalisation of relations with Kosovo on the one hand, and the progress in the accession negotiations across chapters on the other. This balance will continue to determine the overall pace of the accession negotiations. In the current geopolitical context, it is also clear that Serbia needs to step up its efforts in aligning with EU positions in foreign policy, including declarations and sanctions, in line with the negotiating framework. Kosovo enjoyed political stability through the year, and the authorities continue to demonstrate their commitment to the European path. During the reporting period, Kosovo made efforts to strengthen democracy and the rule of law and intensified its fight against corruption. On visa liberalisation, the Commission stands by its assessment of July 2018 that Kosovo has fulfilled all the benchmarks. The proposal is still pending in the Council, as you know, and we welcome that the discussions are about to restart. We are supporting the discussions with a technical update of our assessment. The normalisation agreement with Serbia is urgent and crucial to enable Kosovo and Serbia to advance on their respective EU paths. We are, of course, supporting this process, but we need full engagement, both from Belgrade and Pristina, in a constructive way to make this dialogue successful. Finally, on Turkey, the EU's relations with Turkey remain complex. On the one hand, the accession negotiations remain at a standstill, as the assessment of the Commission confirmed that the negative trend of moving away from the European Union in key areas of fundamental rights, rule of law and independence of the judiciary has not changed. Tensions with some member states increased again in 2022. The June 2022 European Council expressed deep concern about recent repeated actions and statements by Turkey, and it reiterated that Turkey must respect the sovereignty and territorial integrity of all EU member states, and it emphasised that the European Council expects Turkey to fully respect international law
de-escalate tensions in the interest of regional stability in the Eastern Mediterranean, promote good neighbourly relations in a sustainable way. On the other hand, the Commission's assessment also confirmed that Turkey remains a key partner for the EU and a candidate country. Dialogue and cooperation continued in essential areas of joint interest, such as climate, counterterrorism, energy, food security, migration, public health, regional issues, trade and transport. Now, the current geopolitical challenges make it ever more relevant to work closely together, for instance, on energy or food security. Turkey played a key role in brokering direct negotiations between Russia and Ukraine in the July grain deals, and it continues to be an important and reliable transit country for the energy security of Europe. However, it has also decided to increase trade and financial relations with Russia and has not aligned with EU restrictive measures. This is a cause for increasing concerns that requires close EU monitoring. And of course, now I'm happy to answer your questions. Thank you very much, Commissioner. There are a number of hands up already. Yes, please start. Thank you, Dusan Gajic, Radio Television of Serbia. Mr. Commissioner, you said in the Parliament that the alignment of Serbia with the CFSP is a very important element, but should not be the only or something that should determine the pace of negotiations. Do you think that despite the decline of alignment, that Serbia could make progress and open some new chapters, or actually a cluster, as you maintained your recommendations that cluster 3 should be opened? So how this fact of non-alignment could affect the process and the progress of Serbia, in your view? Thank you. Well, you are misquoting me a bit on this. I didn't, this is not what I said. What I said was that the CFSP alignment itself is not a cause over which accession negotiations could be suspended. That was the question in the European Parliament. Because it wouldn't be true to say that it does not affect, as you said, the pace of the negotiations. It does, because this is part and parcel of the negotiating framework. That, of course, when we're looking at the progress made by any candidate country, CFSP alignment is one of the elements we're going to be looking at. So it does have an impact on the pace. And I think you can see it. We have another cluster which could be opened, but the conditions are not there to work with that in the Council, because our member states are very much attached to this issue, especially when Europe needs its allies to help. So we need Serbia to help us, because we need all the allies that we have, and candidate countries are our most important allies. Thank you. Thank you. Oliver. Hi, Commissioner over there. Oliver Grimm with the Austrian newspaper Die Presse. I have a question on Bosnia and Herzegovina. I'm a bit astonished, to say the least, to learn that you're in favour of granting Bosnia and Herzegovina the candidate status, because I think, to paraphrase you, you said yourself this is sort of an offer, more or less a gift to a country that shows the willingness to join. It's a one-off thing and should be taken seriously. I didn't have too much time to read the 38 pages, because we didn't get them early enough as journalists here. But only the introduction says that basically the country hasn't made any progress at all on the things that they committed to last June. They didn't even manage to start a general administration reform. I mean, I'm not going to read the whole thing back to you. The political system there is completely blocked. The parliament isn't even in favour of introducing reforms on, integrity of the judicial system, and so forth and so forth.
and not even the carrot of giving money works, because the first installment of your macro financial system was paid out last October. The second installment couldn't be paid because the country didn't commit to the political commitments, the policy commitments you asked them to do. So my question to you is, why do you think is it honest on the part of the EU towards the people of Bosnia and Herzegovina, the youth especially, that's fleeing this dysfunctional country, to say that, yeah, well, we're going to give you candidate status, but actually there's no real follow-up and there's no real political will, because, there won't be unanimity for this. How do you come to the conclusion that candidate status is now the right thing to do? Thank you. Thank you for the question. First of all, I would argue with your statement in the question that there was no progress. Yeah, but you said yourself you haven't read the report. So read the report, because you will find the elements of progress. I can list you a couple. In the case of Bosnia and Herzegovina, we have been using negative leverages already, and now we want to use the positive leverages. With the negative leverage, we have achieved that the institutions returned to fully functioning over the summer, from spring. Then, very important laws and agreements. Sorry, I must have swallowed something. Time to drink some water. He had a long session in the parliament before. Yeah. So, as I was saying, they have been able to come to agreement on very important issues, like the amendment of the public procurement law. This was done just before elections. Like joining EU programs, like joining our civil protection mechanism. These were long outstanding issues over which they have been able to agree. And don't forget that the country... që mund të dëshmojnë qytetarëve tanë se sa e pakuptimt është turim pas fantazmave të së shkuarës në një botë ku kufit janë gjithnjë më tepër poroz. Kështu duam ta shohim në Ballkanin, jo më një fuqi baruti e Evropës, por një model bashkëjetese paqësore, jo më një peng të së shkuarës, por shembull se si të ndërtohet një ardhmë e përbashkët. E megjithatë, mënyra se si merremi me të shkuarën është thelbësore që e gjitha kjo të jetë e mundur. E shkuara nuk është një faqe që mund të shuhet e tëra. Si e thrasim këtë të shkuar? Çfarë historish rrëfejmë? Cilat të vërteta zgjedhim të bëm në dukje? Si mendojmë se jemi e si të tjerët na perceptojnë, kam vlerë jo vetëm për të kuptuar se kush jemi, por edhe për të ditur se si të angazhohemi me botën, këtë ndjekim, këtë besojmë, këtë bëjmë mik. Dhe këtu vite çështja kryesore që doja të ngrija me ju sot. Dhe arsyen përse ka rëndësi jo vetëm për ata që janë të prekur drejt për drejt, por për të gjithë ne. Për aftësinë e qytetarëve, për të ruajtur besimin te politika, të paqja fatgjatë dhe te institucionet ndërkombëtare. Zonja dhe zotrinj, ka kombe në historinë e botës që jetojnë gjatë gjithë jetës së tyre kolektive duke mbrojtur me guxim lirinë e tyre, të rrethuar nga dhuna, të njështrat dhe hipokrizia e një bashkësie ndërkombëtare që qëndron mënjan e bën se hir ndërkohë që ata torturohen deri në nënshtrim. Ata shpresojnë të rezistojnë për aq kohë sa munden e për aq kohë sa bota të gjejë ndërgjegje. Ky është rasti i kombit Ukrainas tani. E ky është rasti i kombit Kosovës disa dekada më parë. Nuk ka dyshim që të gjithë keni vënë re se sa i zellshëm është residenti aktual i Kremlinit për të hequr paralele midis Krimes dhe Kosovës. Nuk është as pak një përpjekje e pamend, edhe pse
Provat nuk e mbështesin në kurfar mënyre të spekulim. Nuk ka asnjë paralele midis Kosovës dhe Krimes, edhe pse ka një të tillë midis Kosovës dhe Ukrainës. E me qëra fjala, a nuk do t'ishte një mrekulli në qoftë se ju këtu, në këtë këshill të nderuar, të nisnit të mësonit edhe të tjerave organizmave institucionale të politikës ndërkombëtare ta shqiptojnë e ta shkruajnë Kosovën me emrin e vet të vërtet e zyrtar, Kosova, jo Kosovo. Republika e Kosovës. Kur nuk është vonë për të bërë gjën e duhur. E për t'ju kthyer analogjive, ka një analogji edhe më të fortë midis carit që ulet në pronin e Kremlinit të ditëve tona dhe kasapit që mbante pozicionin e komandantit përgjithshëm të Serbisë gjatë luftës në Kosovë. Janë dy kombe me të drejtën për t'jetuar të lirë në tokën e tyre, me gjuhën e tyre, me historinë e tyre, me kulturën e tyre, të përndjekur nga të njëjtët demon të së shkuarës, maskuar si operacione të posaçme ushtarake. Dhe ka dy tiranë të dëshpëruar, një i vdekur e tjetri që luan me vdekjen, duke ju qepur vizioneve të madhështisë të shkuarës për të manipuluar vetë qytetarët e vetë në nënshtrim vdekje prurës. Do t'ju kursej mësimet e historisë, pasi në fundit lloj historisë që po përmendim këtu, vëzor se është histori. Është një kujtesë e gjallë tek të gjithë europianët. Të gjithëve ju kujtohet ndikimi shkatërrues i shpërbërjes së Jugosllavisë në fund të luftës së ftohtë. Të gjithëve ju kujtohet se si Ballkani Perëndimor, cepi më i varfër e më shpërthyes i Evropës, luftonte për politij midis jetës e vdekjes. Të gjithëve ju kujtohet se si dekada e tensioni brenda një rajoni të përçarë thellësisht nga etnia, feja, ideologjit, kulminoi në lindjen e 7 vendeve të pavarura. Dhe të gjithëve ju kujtohet procesi i brishti paqes që vijoi, një proces që ashtu siç ngjarjet e fundit në Ukrainë vazhdojnë të na mësojnë çdo ditë, do t'ishte marrëzi të merrej i mirëqen. Do t'i përqendroj komentet e mia vetëm në një aspekt të kësaj tragjedie njerëzore, te kapitulli i fundit i shpërbërjes së Jugosllavisë, konflikti humanitar në Kosovë. Dekada represioni të ashpër, të përhapur e të mirë dokumentuar, një operacion i qëllimt barbar ushtarak i spastrimit etnik i kryer nga Slobodan Milosevic, i solli si rezultat zhvendosjen e qindra mijëra civilëve, gjysmë milioni vetëm në Shqipërinë e vogël. Mijëra vdiqën. Rreth 20.000 gra u përdhunuan. Dhe këto janë të dhëna zyrtare nga organizatat ndërkombëtare. Ndërkohë që flasim, rreth 1.600 persona janë ende të zhdukur. Të gjallët kërkojnë ende të dashurit e tyre. Të vdekurit nuk e kanë gjetur ende paqen e varrit. E gjitha përshkallëzoi për dekada të tëra në hundën e bashkësisë ndërkombëtare. U deshën vite shtypjeje. E privimesh që bota të gjente parimet morale dhe të vepronte në përputhje me to, por ndodhi, fal Zotit ndodhi, në 1999 britma e sprasme e Kosovës se dëshpërimit nuk mund të shpërfillej më. Betejë e saj për mbijetesë ngjalli keqardhjen botrore dhe valët biblike njerëzore që i iknin kasaphanës bu në lëvizje botën demokratike me një reagim të vendosur. Komuniteti ndërkombëtar mori përgjegjësi dhe erdhi në ndihmë. Ndërhyrja e parë plot ushtarake e NATO-s në tokën europiane njohu luftën e ushtrisë qeverimtare të Kosovës, që solli si rezultat pavarësinë e vendit pak vite më pas. Drejtësia u vu në vend, dinjiteti u rivendos. Mund të niste pajtimi, ose të paktën kështu dukej. Lufta është punë e shëmtuar.
është në natyrën e saj që dikush të presupozoj se ka simetri luftëtarësh, e të presupozoj se të dyja palët kanë shkaktuar dëme. Por lufta në Kosovë nuk ishte një luftë e zakonshme, ishte një shfaqje e përgjakshme e një diktature ultranacionaliste në kërthisë të Evropës. Ishte një tubim i ndërgjegjes së Perëndimi demokratik, ishte një thirrje e dëshpëruar nga zemra e Evropës për të shpaguar integritetin e bashkësisë ndërkombëtare pas dekadash shpërfilljeje të vuajtjes së miliona civilëve në mbar botën. Dhe Perëndimi u ngrit në lartësinë e sfidës. Bashkësia ndërkombëtare e gjeti ndërgjegjen e vet. Europa gjeti busullën e saj morale. E megjithatë, jo shumë më pas, kjo busull humbi. Humbi pikërisht në këtë ndërtesë. Të njëjtat institucione ndërkombëtare që sollën fundin e luftës në Jugosllavi dhe i dhanë Kosovës të drejtën e lirisë, të paqes, të dinjitetit, minuan vetë veprimet e tyre, vetë parimet e tyre. Ata jo vetëm përfunduan duke vënë në pikpyetje motivet dhe integritetin e luftës për liri të Kosovës, por gjithashtu, përmes veprimeve të tyre, presupozuan e amundsuan se kur s'kishin pasur një të tillë, si ndodhi një gjë e tillë. Do t'ju kursej spekulimet pa interes. Këtu janë faktet. Më pak se një dekad pas ndërhyrjes së NATO-s në vitin 2008, Carla Del Ponte, ish krye prokurore e gjykatës ndërkombëtare penale për Jugosllavin, botoi një libër kujtimesh titulluar Zonja Prokurore. Në këtë libër, Del Ponte pretendonte se krime të tmerrshme ishin kryer nga drejtuesit e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Përfshi mbi të gjitha trafikimin e organeve njerëzore. Libri, natyrshëm, shkaktoi valë tronditjeje në mbar botën. Dhe kjo akuzë zuri faqet e para nga Europa në Australi. Pavarësisht faktit akuzat u mohuan kategorikisht në Kosovë. Pyetja më misterioze e të gjithave ishte çfarë e ndaloi një prokurore të pushtetshme që punonte me një mandat shumë të fortë, i cili ishte dhënë nga Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për të hetuar më tej. Hetimet e saj për çështjen përfshi edhe në Shqipëri në vitin 2004 kishin dalë me rezultate jo bindëse, për të thënë më të paktën. Po si vazhduan të mbeteshin këto akuza? Edhe një herë, nuk do të angazhohem në spekulime në përgjigjet, për pyetjet e ngritura në librin me kujtime të Del Pontes, pa gjeni, ishin kaq interesante sa tërhoqën vëmendjen e njerëzve të Vladimir Vladimirović Putinit këtu në këtë këshill. E një njeri i tillë, që quhej Konstantin Kosachev, kreu i delegacionit rus në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës. Në vitin 2008, paraqiti një mocion për të gjithë paraardhësit tuaj. Dhe dëgjoni titullin: Trajtim çnjerëzor i njerëzve dhe trafikim i paligjshëm i organeve njerëzore në Kosovë. Kështu e quajnë pushtuesit. Kosovo.
Kosaçevi vet, një parlamentar që përfaqësonte partinë Rusia e Bashkuar, partia e Putinit, për ata që nuk e njohin, u përball më vonë me sanksione nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga BE-ja. Natyrisht, jo për ndonjë vepër të mirë. Por, ndërkohë që ky njeri ra, puna e tij mbeti dhe vazhdoi përmes Këshillit të Evropës, dhe jo vetëm vazhdoi, por u ngrit në një nivel më tej. Mocioni i tij u mor nga ky organizëm i nderuar, i cili bekoi një ekip për të përgatitur një raport që pretendoi se kreu kërkime të pavarura në rajon midis 2008-s 2010-s në emër të këtij organizmi vet, të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Diplomatët serb më vonë u mburën se si ky raport mbështetej gjerësisht te dosjet që ishin paraqitur nga prokurorët serb për krime lufte, por nuk dua të spekuloj më tej lidhur me këtë. Ajo çfarë ka rëndësi këtu është se raporti përmendte me emër drejtues të lartë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe i akuzonte për kryerjen e krimeve të tmerrshme, për fshi trafikimin e organeve gjatë dhe pas luftës në 1998-1999. Ndërkohë që raporti nuk prodhoi as atëherë e as në kohët më pas. Me qëra fjala. Që ta dini, delegacioni shqiptar atëherë këtu i pranishëm nuk e pengoi këtë, edhe megjithse nuk pati asnjë provë, autorët nga ato që autorët pretenduan se kishin përftuar gjatë hetimit, u miratuan në tërësinë e vet dhe fjalë për fjalë me një rezolutë të kësaj asambleje në janar të 2011-s. Jam këtu sot në 2022-shin. Dhe ka një arsye për këtë. Jo sepse unë dhe ne në Shqipëri e zbuluam sot që ky ishte lajmi më i tmerrshëm i rrem, i shpërndar përmes duarve të nderuara të Këshillit të Evropës, por sepse pritëm me durim derisa pam akuzën zyrtare, së cilës do t'i kthehem më vonë. Kështu që shpresoj të kuptoni seriozitetin e të gjithë kësaj. Më lini ta përsëris. Pretendime tërësisht të pavërtetuara të një ish prokuroreje të përgjithshme në kërkim të shitjeve të mëdha të librit të saj. E dim se çfarë ndodh me njerëzit që largohen nga detyra dhe që hartojnë kujtimet e tyre. Çoi në një mocion i paraqitur nga një parlamentar i Partisë Rusia e Bashkuar, që u shndrua në një raport të Këshillit të Evropës, mbështetur në burime teje të dyshimta, që më pas u shndrua në një rezolutë të kësaj asambleje parlamentare dhe që çoi më pas në krijimin e dhomave të specializuara të Kosovës për të gjykuar personat e dyshuar për trafikim të organeve njerëzore, ndërkohë që luftonin luftën e tyre për liri. Një prej romaneve më të njohura të letërsisë shqiptare, por edhe europiane, Generali i ushtrisë së vdekur nga Ismail Kadereja, rrëfen një histori të një përfaqësuesi të shtetit italian që vizitonte një fshat në Shqipërinë e pas luftës në kërkim të trupave të ushtarëve italian që pretendoi se ishin vrarë gjatë luftës së dytë botërore. Në rastin ton, realiteti te i kalon fantazin.
Një përfaqësi e një prej institucioneve më të respektuara europiane, Këshilli i Evropës, viziton vende të caktuara në fshatrat e thella shqiptare në kërkim të klinikave të specializuar ku presupozohet se ka ndodhur heqja e organeve njerëzore. Raporti përqendrohet i vendos një theks të veçantë dhe dëgjoni këtë tek një vend specifik mjekësor, një shtëpi e verdhë në Shqipërinë e Veriut, ku ishin përqendruar sipas pretendimeve operacionet. Kjo shtëpi që nuk është as pak e verdhë, megjithatë këto janë të gjitha sajesa të kësaj fantazie. Në fakt nuk është klinik. Është një ndërtesë guri e zhveshur e një familjeje të varfër shqiptare. Çdo kush prej jush mund shkojë ta vizitoj në çdo kohë. Është një prej të shumtave në këto zona të thella, që janë pak a shumë praktikisht të njëjta. Vetë fshati, që ndodhet një zonë shumë të largët në veri të Shqipërisë, që aso kohë, dëgjojeni, ishte izoluar nga furnizimi me energji elektrike dhe me ujë të pishëm, si edhe nga rrugët e asfaltuara, nuk është saktësisht vendi ideal për ndërhyrje të këtij lloji kompleksiteti e sofistikimi si heqja e organeve. Imagjinojeni. Ju kërkojnë ndjes që po ju ftoj në këtë përfytyrim të tmerrshëm, po imagjinojeni të heqësh organe pa energji elektrike, pa ujë dhe pa rrugë, transporti. E lëre më pa pajisjet e specializuar e kështu me radhë. Në fakt, fshatarët u pyetën dhe u përgjigjen se kur asnjëherë jo vetëm që s'kishin parë, po as nuk kishin dëgjuar të tilla gjëra. Por edhe për heshtjen e tyre, fantazit që u paraqitën këtu përpara të gjithë asamblesë parlamentare, morën një përgjigje. Shkruhet dhe mund ta kontrolloni se u referohen kërcenimeve. Pra, fshatarët ishin kërcënuar nga ushtria çlirimtare e Kosovës, si edhe ishin gënyer me gjëra të tilla si dhe e citoj me qasje, palas në alkoolit, drogës dhe prostitutave. Pra prostitutat silleshin nga nuk e di se ku në atë fshat të largët për t'i heshtur këta fshatar, se për alkoolin dhe drogën është e lehtë, duke qenë se ka një supozim në gjithë botën se të gjithë shqiptarët i përdorin. Për fat të keq, ky nuk është i vetmi vend ku raporti mbështetet në stereotipe të dëmshme në një koktejl shkatërrimtar që përzihen ignorancën me arrogancën. Në rrethana të zakonshme, ngatrimi i një fshati tradicional të vogël të varfër shqiptar me një rrugë dritash të kuqe të një kryeqyteti evropiano-perëndimor do të bënte për të qeshur. Së paku për të qeshur me naivitetin e atij që e thot, po kjo nuk është për të qeshur. Nuk është për të qeshur që të rinj që sakrifikuan jetën e tyre për të çliruar vendin e tyre, etiketohen si antar të një grupi të rrezikshëm mafios që merret me trafikimin e organeve. Nuk është për të qeshur që shqiptarët, qofshin shqiptar të Shqipërisë apo të Kosovës, etiketohen sistematikisht si njerëz inferior me një besnikëri të mbizhvilluar ndaj fisit dhe me një respekt të pamjaftueshëm ndaj shoqërisë civile dhe institucioneve politike. Nuk është për të qeshur që vetë raporti pranon se në momente thelbësore hetuesit nuk kishin kontakt të drejt për drejt në burimet e veta. Pra çfarë kanë bërë? Kanë bërë thashë theme apo çfarë? Nuk është për të qeshur që ai pranon
Në shënime të fundfaqeve. Ka shënime në fundfaqe shumë interesante që do të kishin bërë xheloz edhe Franz Kafkën e Dostojevskin e këdo që ka patur një imagjinac të gjallë për të hyrë në terret e thellësitë e natyrës njerëzore. Aty thuhet që disa prej akuzave nuk mund të mbështeteshin, por to pretendime mbeten aty. Shikoni në Google, kontrollojeni, do ta shihni. Nuk është për të qeshur. Që thekson se hetuesit punonin me kufizime financiare, kësaj u mungonin burimet për të kryer një hetim ligjor si duhet, pra për çfarë po flasim. Nuk është për të qeshur që përgjatë gjithë procesit, specialistë e diplomat aktiv në rajon bën thirrje për kujdes dhe vetë përmbajtje. Ishin njësoj si ju, njësoj si paraardhësit tuaj, të ulur këtu, përfaqësuar dinjetoze të nderuar të Bashkësisë Ndërkombëtare, por dinin më shumë. A nuk është për të qeshur që Bernard Kouchner, i cili është edhe mjek, atëherë përfaqësues i dërguar i posaçëm i sekretarit përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara, theksonte në mënyrë të përsëritur, ju lutem, mjaft me këtë, ndaluni. Këto pretendime janë teje të dyshimta. E megjithatë, shtëpia e verdh fantazm në fakt e gjeti rrugën deri këtu, jo vetëm për të ngërthyer imagjinatën, por gjithashtu edhe rregullat e procedurës, e madje edhe seancën e votimit në këtë sallë, që është një sallë reale, nuk është fantazm. Është shtëpi e kombeve europiane. Është shtëpi e të gjithë europianëve. Nga ata që janë BE, duke shkuar tek ata që kanë vetëm E dhe jo B. Por ndërkohë që generali i ushtrisë së vdekur i novelës Kadares është krijim i fantazisë, trashëgimia e të cilit është argëtoj, e tu mësoj lexuesve lidhur me tmerret e së shkuarës, arritja e fundme e vetë generalit tuaj në kërkim të një ushtrie organesh që nuk ekzistonte, ishte ta kthente në tallje fjalën e vetë të drejtave të njeriut. Në bazë të kësaj dhe pavarësisht mungesës mbreslënse të dhënave lidhur me organet, me trafikun e organeve, u krijuan domat e specializuara të Kosovës, që çoan në arrestimin e 4 individëve përfshi presidentin e Kosovës në atë kohë, Hashim Thaçi. Vetëm për një moment vini në lëvizje imagjinatën dhe imagjinoni presidentin, kryeministrin apo udhëheqësin e vendit tuaj që merret nga zyra e tij dhe merret në mbikëqyrje, vihet në arrest pa asnjë aktakuz zyrtare. Dikush përmendi Joe Bidenin. Joe Bideni kishte zakonin ta quante George Washingtonin Kosovës, por në këtë pikë do të ishte më e përshtatshme ta quanim Josef K. Duke qenë se ashtu si personazhi i Kafkës te procesi u arrestua ka një autoritet i largët, i panjohur, pa kuptuar se për çfarë ishte akuzuar. Presidenti Thaçi tha dorëheqjen në mënyrë të hirshme, u largua me dinjitet nga zyra, e vendosi veten në dispozicion të drejtësisë, në mënyrë të përsëritur deklaroi se i besonte drejtësisë ndërkombëtare, sepse në fundit për drejtësinë kishte vënë jetën në rrezik. Është ende atje, në Hag, një Josef K. i gjallë, ende në burgim, krijuar nga një lajm i rrem,
që u përhap si mërtaj dhe ndikoi politikën e institucionet ndërkombëtare. Megjithatë, mos më merrni për keq, nuk jam këtu të bënë diskutim as domat e specializuara të Kosovës e as gjë që lidhet në procesin e rregullt gjyqësor. Jam këtu për të vënë në diskutim burimin. Vetë burimin e infektuar të neveritshëm që krijoi gjithë këtë valë dhe jam këtu të diskutoj faktin që në akt akuzën zyrtare që u paraqit një vit pasi ky njeri, jo një njeri i thjesht, por një president në detyrë, u mbajt në burgim. Nuk ka as edhe një fjalë të vetme, as edhe një. Që përmend në mënyrë të qartë apo të nënkuptuar çështjen e trafikimit të organeve njerëzore. Është një çështje që nuk ekziston. Kjo është arsye pse jam këtu sot. Kjo është arsye pse nuk isha një vit më parë, vitin para atij apo para atij, sepse kemi pritur me durim të shohim nëse do të dilte diçka, edhe pse e dinim që asgjë nuk mund të dilte. Është një fantazi e pastër. E mirë fabrikuar në Kremlin dhe në mënyrë shumë inteligjente e trafikuar, e kontrabanduar në kanalet e politikës ndërkombëtare dhe sjell këtu në tempullin e të drejtave të njeriut. Të nderuar parlamentar, e kuptoj çështjen e simetrisë. Kuptoj rëndësinë e panshmërisë. Kuptoj nevojën për të hetuar. Është në vetë natyrën e institucioneve, si ky, gjithashtu, se gjërat kërkojnë kohë, e duhen bërë kërkime të thella, përpara se sa të merret vendim për çdo rast, por vjen një pikë ku vonesat, ngurrimet, manovrat e humbasin karakterin e nevojshëm administrativ dhe përftojnë një kuptim të dytë. Një kuptim që çon saktësisht në poshtërimin e atyre që komuniteti ndërkombëtar presupozohet të shërbejë. Kjo dëmton vetë bashkësinë ndërkombëtare, jo sepse nuk mund të vazhdoj më të bëj atë çka ka bërë për herë, por sepse besimi në sistemin ndërkombëtar është thyer. Kur bota kthehet përmbys, e viktima bëhet kriminal, gjithçka është e mundur. Zhduket dallimi midis së drejtës dhe të gabuarës, të vërtetës dhe gënjeshtrave. Dhe në momentin që ky dallim shuhet, jemi sërish të kthyer në hapësirën e pushtetit arbitrar. Dhe viktima e parë e këtij shtrembrimi jeni ju. Po, të gjithë ju. Është vetë bashkësia ndërkombëtare. Një lajm i rrëmizor arriti të shndrohej në një raport që u transformuar në një rezolut, në një përpjekje të admirueshme në fakt për të shërbyer së vërtetës e drejtësisë nga kaq shumë njerëz, të cilët u keq orientuan dhe që më në fund minuan të dyja, të vërtetën dhe drejtësinë. Veprimet tuaja ndahet shumë më një shpejt dekadë më parë kanë shkaktuar në mirëbesim një prej dështimeve më monumentale të politikës ndërkombëtare, një shtrembrim i shëmtuar i të drejtave të njeriut dhe dinjitetit njerëzor, pikërisht duke vepruar për t'i mbështetur ato të dyja. Por nuk jam këtu për të fajsuar për arsit tuaj, as pak, jam këtu për ju, gra dhe burra të cilët mund t'i shoh në sy, të cilët i lidh me ndërgjegjen europiane të drejtësisë. Këshillin e Evropes
ekselencën botërore të mbrojtjes së të drejtave të njeriut. Jam këtu t'ju them që si rrjedhoj e vendimit të shkuar të këtij këshilli, të kësaj asambleje, bota e drejtësisë u kthye përmbys. Viktimat e krimeve të tmerrshme të luftës u kthye në kriminal. Kërkimi për të vërtetën u kthye në një përsëritje të pafundme gënjeshtrash. Të rinj, një iri luftëtar u shndrua në një kre të një bande mafioze. Një udhëheqës i zgjedhur që ndërtonte paqen u shndrua në një kriminal lufte. Lufta heroike e njerëzve të zakonshëm që u mblodhen rreth flamurit e ushtrisë tyre çlirimtare u shndrua në një histori të tmerrshme të trafikimit të organeve. Kërkimi i një vendi për dinjitet u nëpërkëmbë nga akuzat të turpshme të mizorive masive. Ata që u shpëtuan nga ndërhyrjet humanitare u akuzuan për krimet më jo humane. Ekspozimin e dezinformatave. Dhe kështu, drejtësia ndërkombëtare u monjanua edhe një herë nga hipokrizia ndërkombëtare. Por mos u gaboni, nuk jam këtu që të lutem për Kosovën. E vërteta e Kosovës njihet për të gjithë, është e njohur për të gjithë ata që kanë sy për të parë, për të gjithë ata që kanë vesh për të dëgjuar, për të gjithë ata të cilët e kanë zemrën në vendin e duhur. Pa këtë të vërtet, bashkësia ndërkombëtare do të vazhdonte të rinte më janë, siç kishte bërë për dekada, ndërkohë që populli i Kosovës kalonte përmes një apartheidi brutal dhe më në fund ndërhyn sepse e vërteta ishte në anë të Kosovës. Kosova ka paraqitur kërkesën për të bashkuar me Këshillin e Evropes, për të bërë antare e saj. Është afërmend që Shqipëria e mbështet këtë kërkesë pa rezerva. E ju bën thirrje që dhe ju të bëni të njëjtën gjë. Është afërmend që Serbia duhet ta njohë Kosovën si një shtet fqinj të lirë, demokratike të pavarur. Por nëse ky hap i madh për Serbinë mund të kërkojë kohë, pranimi i Kosovës si antare me të drejta të barabarta e Këshillit të Evropës nuk duhet të kërkojë më kohë. Thjesht bëjeni. Bëjeni tani dhe bëjeni për të gjithë ne. Për Europën. Jo për Kosovën. Për Europën që përballet së bashku me një luftë të shëmtuar. Dhe nëse doni një opinion të dytë, dëgjoni ukrainasit. Ukraina nuk e ka njohur Kosovën. Pyetini ç'mendojnë mendojnë tani. Ekspozimin e dezinformatave. Dhe duke menduar për atë çka ju thash më parë, përpiquni të përfytyroni presidentin Zelenski 10 vjet më pas. Sepse dezinformatat dhe sidomos lajmet që bëhet pjesë e diçka e kaq surreale sa është presidenti Thaçi sot, sepse Kremlini e Moska tani më ka nisur të thotë se ka trafikim, veprimtari të trafikimit të organeve njerëzore nga neonazistët në Donbas. Kështu që jeni të përgatitur për këtë. Me pranimin e Kosovës në këtë familje të madhe tonën do të kontribuojmë për paqen dhe pajtimin në rajon. Do të konsolidojmë të drejtat e njeriut e të pakicave në Kosovë, do të mbështesim reformën në drejtësi dhe ndërtimin e institucioneve në demokracinë më të re të Evropës. Do të ndihmojmë shoqërinë kosovare të mbajë qeverinë në kontroll. Nuk kam as pak dyshim që Kosova do të vazhdojë të shënojë përparime në të gjitha këto fronte. Ajo çfarë më solli këtu nuk është shqetësimi për demokracinë e Kosovës që pavarësisht moshës së saj të re, pavarësisht krizës aktuale, do t'ja dalë, do të ecë mirë. Është besimi i fortë i shqiptarëve në institucione si ky që është tronditur me vendimin tuaj, me atë vendim.
Kur e vërteta e një kombi të tërë shtrembrohet në mënyrë kaq të frikshme, lutja e vetme që na vjen është për hir të Zotit mos i lini gabimet e mëparshme tragjike të shndërrohen në mëkatin tuaj të pafalshëm. Jam këtu për ju, jam këtu për të gjithë ne. Jam këtu si europian, në tempullin europian të besimit në të drejtat ndërkombëtare të njerëzit. E ashtu si shënandou, përfundoi duke u predikuar peshqve, sepse njerëzit kishin humbur besimin. Shpresoj që gabime tragjike si ky që ka bërë vërtetuar se truri njeriu i kushton shumë kjo për përmendje asamble lajmeve negative. me çlirimtarët nuk do të na kthejnë të gjithëve ne në heretik. Janë këtu për t'u përgjëruar që të shpëtoni fytyrën të drejtave të njerëzit në Europë, të mbroni integritetin tuaj. Të dëshmoni të gjithë njerëzve të shtypur në botë, të gjitha viktimave të shkeljeve të drejtave të njerëzit që ata mund të rezistojnë pa frikë, pa frikën se qëndresa e tyre e lishme një ditë do të bëhet krim, që viktimat nuk do të akuzohen si kriminal, që bashkësia ndërkombëtare nuk do t'u vijë në ndihmë vetëm për t'u kthyer sërish kurrizin më pas, që nuk do të degradoj e të poshtëroj me akuza kaq të tmerrshme ata njerëz dinjitetin e të cilëve presupozohej të vinte në vend. Ju bëj thirrje që të rrëzoni akuzat kundër Kosovës, ju bëj thirrje të pranoni kërkesën e Shqipërisë për miratimin e një rezolute që kërkon një raport vijues lidhur me akuzat e paprovuara të turshme të trafikimit organeve nga anëtarët e ushtrisë heroike të çlirimtarët Kosovës, shkrim që nuk është kryer dhe kurrë nuk duhej ishte atribuar. Por më lini ta përmbyll duke përsëritur këtë. Kjo nuk është as për hir të Kosovës e as për hir të Shqipërisë që ju duhet ta miratoni këtë rezolut. Është për nderin tuaj dhe besueshmërinë tuaj. Bota është mjaftueshëm keq në gjendjen që është. Të drejtat e njerëzit janë në rrezik gjithkund. Duhen luftëtar që të luftojnë për to, por nuk mund të ketë luftëtar nëse nuk ka besim. Dhe gjithçka ka të bëjë me besimin. Zoti ju bekoft, ju të gjithëve, Zoti e bekoft Këshillin e Evropës. Faleminderit shumë. Mr. Silovic, a point of order. Mr. President, with all due respect and sincere sympathy to the Prime Minister, I deeply regret that in his impressive speech he distorted. Kam keqardhjen e thellë që në fjalimin e tij mbretëlënës ai shtrembroi dhe keq përfaqësoi thelbin e raportit dhe të rezolutës. Kjo është kundër të gjithë ne. Kjo nuk është një çështje në duart tona, është në dorën e gjyqësorit dhe ne respektojmë gjyqësorin. Faleminderit shumë. Nuk e konsideroj këtë si një pikë të programit, por është si një koment. Në fakt, ne po flasim vërtet për rezolutën e kësaj asambleje. Koha na ka mbaruar, por do doja sidoqoftë të jepja fjalën përfaqësuesve të grupeve politike për të bërë pyetje dhe do t'i kërkoja kryeministrit që të flasë sa më shkurt jetë e mundur, duke qenë se kemi shpenzuar kohën që kishim në dispozicion. Faleminderit Zoti President. Duke konsideruar akuzat e pashembullta ndaj anëtarëve të kësaj asambleje, duhet të lëm pak kohë për të konsideruar këto në vend që të ham kohën e kësaj asambleje duke na lejuar kohë të gjithëve ne që të përgjigjemi këtyre akuzave. Faleminderit, por do të na duhet që të merremi me to brenda programit tonë. Kemi caktuar 1 orë kësaj ndërhyrjeje të kryeministrit Rama dhe ai ka pranuar faktin që t'u përgjigjet pyetjeve. Kështu që përfaqësuesve grupeve mund të bëjnë pyetje dhe i kërkova dhe kryeministrit që të flasa më shkurt jetë mundur. Nëse është i njëjti koment është i pranuar, ndërkohë që nëse kanë një pikë tjetër për të ngritur mund ta ngrini. Zoti President,
Aktualisht, ajo çfarë u tha shtrembron të realitetin, vërtetësinë. Keni 2 ish kryetar të komitetit që polën për këtë gjë dhe aktuali thotë një të gjë. Dhe në fakt kërkesa nga kolegja ime ishte e drejtë. Në fakt, ajo çfarë dua të them është që ne votojmë për propozimin e zonjës Eva Sotja. Nuk do të votojmë tani. Duhet të respektojmë në fakt rendin e ditës sepse kjo është procedura jonë. Tashmë dua t'ja jap fjalën zotit Frank Schwein në emër të grupit të socialistëve, demokratëve të gjelbërve. Ai është nga Gjermania. Frank, fjala është për ju. Nderuar zoti president, nderuar zoti kryeministër. Në fakt kam 10 vjet këtu, po kam mbetur pa fjalë për të thënë vërtetën, sepse nuk është e mundur që ju të flisni për kaq shumë kohë dhe pastaj të mos na